Përveç ti rastit tragik që kanë hub nana me thmin, këto tjerat janë sende që regulohen, po këto dy jetë nuk mundën më këthy, shprejmë ngushëllime e familjes. Përse i karashi shumë kodë gjatë edhe po shiet që mbra më konë sasi e reshërë që s'ka ndollë dështa për 50 vjetë, edhe ka ndollë kjo tragedi. Më mundu me bo sanimet dhe me këshush, s'ka më konë.